Gënjen. Jo, ai tha që besimtarët kanë filluar të pikëllojnë. Gënjen, ore, ore, po tek ai, po ai nuk ka kishë, po ai ka. Po te kisha, te kisha kush ai tha, nuk tha tek tek kisha. Ka një aur, më një aur në shpinën e vet dhe ka bër kishë, aur. Dhe ka bër kish aty që kishte binxën e vet, thotë unë shkoj. Shtëpinë e tij është kish. Po për shtëpinë e tij. A ti thua është vërtet kjo? Po. Edhe thotë kjo është kish paleokristiane, a merr vesh ti apo jo tash? Ja ta pyesim. Po, po. Shumë shkurt të lutem. Mua më vjen keq, edhe kujtoj atë kishën e përmetit që u prish, që ishte një kështu si guvë ajo si shpell, edhe këta u ngritën me vrapë dhe thanë na prishën kishën greku. Të lutem, Lëri, çfarë ka ndodhur? Do thotë çaj ka atë, më çaj ka atë. Kisha ku ju shërbeni. Kisha ku ju shërbeni, është brenda në aty ku mbante rraqet, tani thotë është kish. Ja ta pyesim, lutem. Çfarë bëni? Nëse ju vini në Elbasan, në Kala dhe i bieni një dere këtu në Kala, kudo qoftë dhe pyesni, "Kë keni prit ju dhe ku shkoni ju?" Ata nuk thon, "Shkojmë te Janullatusi." Ata thonë, shkojmë te kisha e Shën Kosmajit. Po e vazhdo ku ndo ngrijem, dëgjove? Kisha e Shën të lutem, po e vazhdove bisedën me këtu ndo ngrijem, sepse këto i tha djaj. Jo, i tha dje. Jo, po e pyta për të konfirmuar faktin tuaj, faktin tuaj, faktin që sa po thotë pra. Shko, atë në Elbasan dhe merë dhe atë. Dakor, këtu ke drejt. Atë Nikola të lutem, ajo kish është brënda shtëpis tuaj dhe ku shë ka themeluar? Nuk është brënda shtëpis tuaj. Ka një status që është kish katakom. Pra që do të thotë është një kish e nëndeshme që është e themeluar nga? Jo poshtë shpistime, por është më poshtë se bodrumi, është tre kate poshtë e nëndeshme.